Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama kërcënoi me shkarkimin e presidentit Ilir Meta pas vendimit të tij për shtyrjen e zgjedhjeve lokale. Meta është i justifikuar në shqetësimin se votimet në klimën aktuale të paqëndrueshme mund të shkaktojnë dhunë dhe të cënojnë kandidimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Për më tepër, Meta ka ushtruar autoritetin e tij ligjor i sankcionuar në artikullin 92 të Kushtetutës, që i jep fuqinë presidentit të ushtrojë autoritetin e tij për të përcaktuar datën e zgjedhjeve parlamentare dhe ato lokale. Më tepër se politika e lojës me zjarrin, Shqipëria ka nevojë për dialog dhe një plan tranzicioni për të fuqizuar demokracinë. Po çfarë motivon Edi Ramën? Sulmet e Ramës ndaj Metës shumë pak kanë të bëjnë me procesin zgjedhor. Sjellja e tij konfrontuese është një sjellje turpshme për të konsoliduar pushtetin, duke marginalizuar kundërshtarët të cilët kërkojnë një qeverisje të mirë dhe llogaridhënie për korrupsionin. Qindra e mira shqiptarë janë në protesta prej disa javësh. Ata besojnë se Rama ka vjedhur zgjedhjet e qershorit 2017 dhe për këtë ata kërkojnë dorëheqjen e tij. Protestuesit gjithashtu kërkojnë llogari për korrupsionin. Zëri i Amerikës së fundmi ka publikuar përpjekjet e Ramës për të manipuluar punësimet në sistemin e burgjeve. Përgjime treguan se si ish drejtori i burgjeve hynte në marrëveshje të fshehta për punësimet me deputet të Partisë Socialiste të Ramës. Nëse Washingtoni mbështet reformën në drejtësi, atëherë duhet të ketë një distancim nga politikan si Rama, i cili vepron më shumë si një gangster se sa një shtetar. Rama është ndruar në një turp kombëtar. Është koha për të që të largohet. Largimi i Ramës nga politika duhet të jetë si pjesë e planit të mëposhtëm për të stabilizuar Shqipërinë. 1. Rama duhet më njëherë të jap dorëheqjen si kryeministër. Në këtë mënyrë, ai do të përfitonte imunitet nga prokuroria e krimeve për të mos u hetuar në këmbim të një premtimi se ai do të heqë dorë nga politika tani e në vazhdim. 2. Një qeveri shumë partijake teknokratike do të zgjidhej që të kujdesej për çështjet politike dhe ekonomike të Shqipërisë. Individ me integritet do të ngarkoheshin me përgjegjësinë për të siguruar llogaridhënien dhe drejtimin e vendit. 3. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të duhej të riformatohej me pjesëmarrjen e ekspertëve nga zyra e OKB-s për asistencën zgjedhore dhe zyra e OSBE-s për institucionet demokratike dhe të drejtat e njeriut. 4. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i rinovuar do të duhej të zhvillonte zgjedhjet lokale dhe ato kombëtare në 30 qershor 2020. Vëzhguesit vendor dhe ata ndërkombëtar do të duhej të angazhoheshin për të garantuar se zgjedhjet do të ishin të lira dhe të ndershme. Ky plan mund të funksionojë vetëm me suportin e Shteteve të Bashkuara. Zëvendës ndihmës sekretari i Shtetit për çështjet europiane, Matthew Palmer, thotë se Shtetet e Bashkuara janë angazhuar për të përdorur të gjitha mekanizmat që ne kemi për të mbështetur luftën ndaj krimit të organizuar, për të mbështetur luftën kundër korrupsionit, për të mbështetur llogaridhënien, transparencën dhe qeverisjen e mirë. Tingëllon bukur, por vetëm të flasësh nuk vlen. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat gjithmonë kanë mbështetur demokracinë dhe sundimin e ligjit në Shqipëri, janë krahun e gabuar në debatin e brendshëm. Departamenti i Shtetit fajson opozitën sepse ushtron lirinë e vet parlamentare dhe lirinë e vet për t'u shprehur. Por do të ishte më mirë që zyrtarët amerikanë të cilësonin Ramën si përgjegjës që urdhëron forcat e sigurisë të përdorin gaz lotësiellës dhe shkopinjt e gomës në protestat paqësore pro-demokratike ndaj demonstruesve siç u pa në protestën e fundit. Pse SBA e mbështet Ramën kur duket qartazi se ai është pjesë e problemit? Sjellja e Ramës i vesh turp shqiptarëve të ndershëm. E folura e tij arbute e zhbën atë si gentleman dhe nuk e shfaq as pak një drejtues shteti. Në mënyrë të pakujdesshme, Edi Rama e ka denigruar zërin Amerikës kur tha se raportimet e tyre ishin pjesë e kazanit. Rama mbështet ligjin që rrit presionin mbi lirinë e medias, i cili u dënua edhe nga Federata Europiane e Gazetarëve, Qendra Europiane për Shtyp dhe Lirinë e Medias, si dhe Organizata Reporterët pa Kufi. Ligji i mbështetur nga Partia Socialiste për Median është një kal troje për censurën që dhunon kushtetutën dhe kërcenon lirinë e shprehjes. Institucionet e Shqipërisë janë në rrëmuj. Aty nuk ka një gjykatë kushtetuese funksionale për më shumë se një vit. Problemet me sundimin e ligjit janë rënduar akoma edhe më shumë për shkak të mos funksionimit të gjykatës së lartë. Bild, media prestigjioze gjermane, së fundmi publikoi një dokument investigativ që tregonte se si mafia manipulonte zgjedhjet në Shqipëri. Të ardhurat nga trafiku i narkotikëve përflitet gjerësisht se shkojnë në mbështetje të Partisë Socialiste. Largimi i Ramës do të shërbente në rritjen dhe përmirësimin e demokracisë. Do të krijonte hapësirën për një drejtim të ri në Partinë Socialiste dhe në partitë e tjera që mund të krijohen. Unë nuk kam asgjë personale kundër Edi Ramës. Thjesht kam punuar për çështjet e Shqipërisë për 30 vjet dhe unë e dua Shqipërinë. Rama është një dinosaur që i ka mbijetuar dobishmërisë së tij. Rama duhet të shkojë në ekzil.
Pasi të largohet nga Shqipëria, Rama mund të shkojë në Antalja dhe atje të kaloj pleqërinë së bashku me mikun dhe aleatin e tij autokratik Tayyip Erdoğan.